Një aksident i rëndrrugor që fatmirësisht u mbyll me lëndime të lehta të një adoleshenti u shënua mesditën e së hënës në unazën lindore të Shkodrës në afërsi të fushës së Druve. Fëmia i plagosur ndodhej pasager në mjetin që humbi kontrollin e u përplas me një tjetër makinë të parkuar në anë të rrugës. Ai u dërguar me urgjencë në spital ku pas ndihmës së parë të bluzave të bardha, mësohet se është jashtë rreziku për jetën. Lëndimet e leta mori dhe drejtuesi i mjetit nga goditja e Ford, si që të regojnë edhe pamjet filmike, mjetit i Volkswagen Polo dhe i Ford Fiesta, nga goditja kanë pësuar dëmtimet të konsiderueshme, por që fatmirësisht nuk kanë rezikuar jetën e drejtuesit dhe pasagerit. Ky aksident si pas policis mund të kishte rezultuar edhe më fatal nëse në ato momente në trotuarin anës rrugës do të kishte patur persona duke kaluar. Hetimet e para të grupit të ekspertizës kanë nxjerrë si shkak të humbjes kontrollit te kalimin e shpejtësisë të lejuar në këtë rrugë, megjithatë duhet pritur mbyllja plotë e hetimit. Materialet i kanë kaluar prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë Shkodër. Më herët në aksin rrugor Shkodër-Hanihotit në fshatin Shtoj një tjetër aksident u shënua mes dy mjeteve, njëri prej të cilëve me targa malezeze. Për fat të keq, me gjithë masat që policia ka marrë, aksidentet vijojnë të përgjakin rrugët e vendit, duke shënuar viktima dhe të plagosur thuajse çdo ditë.